Pas Dibërës, Kuksi pritet të jetë qarku i dytë që mund të cilësohet si zonë e gjelbërt duke mos patur më asnjë rast të infektimeve me COVID-19. Shefi shërbimeve mbështetëse në njësinë vendore të shëndetit publik deklaroi se testimet e dy javëve të fundit kanë dhënë rezultate negative për praninë e virusit. Për sa i përket situatës epidemiologjike në rrethin e Kuksit, situata paraqitet e qetë. Ka mbi 2 javë që nuk kemi raste pozitive. Kjo referuar tamponeve, testeve që janë bën pranë njësisë vendore. Nuk ka pas asnjë një rast pozitiv. Kjo është një gjendje kënaqshme. Kjo situatë është rezultat më së shumti i shkallës së kënaqshme të vaksinimit në popullatën e Kuksit. Kjo fali edhe vaksinimit që është bën në rrethin e Kuksit, që ka arritë në shifrën 28.000 qytetarë që janë vaksinuar, kanë aplikuar vaksinë. Këto në përqindje rreth 63% në qytetarë në rrethin ton kanë marrë dozat e para, 61% kanë marrë dozat e dyta, pa në total rreth 6% të popullatës janë të vaksinuar. Pavarësisht situatës aktuale, autoritetet shëndetësore në Kukës apelojnë që njerëzit të vijojnë me vaksinimet me dozat e dyta dhe ato të treta përforcuese, pasi lëvizjet e qytetarëve nga një qytet në tjetër mund të rikthejnë sërish virusin.